Ku ne i tregojmë se çfarë mund të ndodhë dhe i tregojmë që jemi gati. Pra është mirë, unë mendoj që në demokraci duhet qytetarët duhet të dinë se çfarë mund të ndodhë, pra të jenë të përgatitur edhe ata. Sot e patëm edhe një deklaratë edhe prej kryetarit të komunës Prishtinës, se cili deklaroi që në Prishtinë është rendimentet janë shumë atë larta se sa vitin e kalum. Pra po të jep një deklaratë që nuk është e ju. Në vitin e kalum i ka marrë dikun 4.5 tonë, këtë vit i merë 6 tonë, mbi 6 tonë. Tani kjo nuk është hera parë që Kosova kërcënohet dhe ne marrim informata nga agjensionit që Kosova është në rrezik nga disa sulme. Ne kishim informata para lajmërime për sulmin Banjska, se do ndodhë në ndonjë sulm. Dhe fatmirësisht shteti i Kosovës ishte i përgatitur dhe sulmin cilin ndodhi në shtator të vitit kaluar është si rezultat i punës që ka bërë qeveria dhe paralajmërimeve të cilat kanë ardhur. Tani ne marrim këto lloj paralajmërime dhe duhet jemi gati. Shteti i Kosovës është gati për çdo që mund të ndodhë dhe këto deklarime tona edhe të kryetarit të kuvendit dhe të tjerëve që mund të ketë sulme nga shteti sërb, janë edhe deklarime cilat ne i bëjmë publike në mënyrë që ndërkombëtarët dhe të tjerët jenë të informuar se çfarë mund të ndodhë. Sepse ne kemi të bëjmë me në kufi. Pra, konsideroni se do të duhej që këto njoftime për ndërkombëtarët themi të ndodhin në forume më të ngushta. Bëhen edhe në forume më të ngushta. E kam fjalën për shkak se ka pasur pastaj kritika se mund të ketë një lloj frike, panike të qytetarëve nëse vazhdimisht përmendet se ka rrezik për sulme, mund të jetë më i madh se sa që ishte sulmi në Banjsk. Unë jam gjatë gjithkohës në terren, para pak javë kam qenë edhe në Leposavić edhe në Mitrovicën e Veriut. Në javë që vijnë, do të shkojmë të vizitojmë fermerët në Leposavić, nuk e kam vërejt edhe nga qytetarë cilë kam takuën pjesë të tjera të Kosovës, nuk e kam vërejt një frikë prej qytetarëve të Kosovës edhe të lezojnë kështu deklaratat e krerve shtetit në këtë formë. Pra, kjo është edhe një siguri për qytetarët e shtetit të Kosovës, ku ne i tregojmë se çfarë mund të ndodhë dhe i tregojmë që jemi gati. Pra është mirë, unë mendoj që në demokraci qytetarët duhet të dinë se çfarë mund të ndodhë, pra të jenë të përgatitur edhe ata. Kështu që ne i tregojmë qytetarëve që shteti i Kosovës është i përgatitur dhe i bën përpjekje maksimale që çdo sulm që mund të ndodhë të Kosovës ta evitoj pa pasoja në njerëz. Kështu që ne e themi këtë, qytetarët e kuptojnë, qytetarët tanë janë shumë racional, dhe nuk e kam vërejt se ka panik ose këto deklarata nxisin panik. Për kundrazi, këto deklarata tregojnë se çfarë mund të na ndodhë. Ne e dimë si popull jemi rrit në këtë vend. Fatkeqësia jonë është që kemi një shtet agresor në kufi dhe këto sulme mund t'i kemi. Deklaratat e njëta kam dëgju edhe në Estoni, edhe në Finland, që i kam bë politikanët në mënyrë publike, duke i tregu edhe popullit tyre që Rusia mund t'i sulmoj. Kështu që pranda ishte edhe insistimi i Finlandës që ta ndarsohet sa më shpejt në NATO, sepse këto nuk janë gjëra që mund që të mos i marim seriosisht, të mos i trajtojmë seriositetin më të lartë. Jemi në fund e kam edhe një pyetje për çështjen e një deklarate të fundit me qenësenit pjesë e Komisionit për bujtësi sa i përket korje shirjeve dhe rendimenteve të grurit të këti viti, u tha se është shifë rekorde, kishte pastaj reagime me statistikat agjensisë e statistikave të Kosovës. A është e vërtet që nuk do të ketë vërtet nevoj për import fare, sepse kishte edhe sot reagime përshamu nga njëri kryetari i komunës që tha se nuk ka gjasa të ndodhë një gjë e tillë me gjithë rendimentin rekord të këtij viti. Po, nuk e di cili kryetari i komunës e ka thënë. Edhe nëse ka dalë në teren edhe ka po. Ne sot e patëm edhe një deklaratë edhe prej kryetarit të komunës Prishtinës, se cili deklaroi që në Prishtinë është rendimentet janë shumë atë larta se sa vitin e kalum. Pra, po ta jep një deklaratë që nuk është e jona, që pak me të regu. Unë kam vizitu fermer tani, kam vizitu fermer cilë të kultivojnë arat e tyre me grur, dhe njërin që e kam vizitu ka qenë në Ferizaj, i cili më ka të regu që në vitin e kalum i ka marrë dikun 4.5 tonë, këtë vit i merë 6 tonë, mbi 6 tonë. Edhe një fermer tjetër kemi taku në Bardosh të komunës Prishtinës, i cili ka thënë të njëjtën gjë. Pra, ka me marrë më shumë grur se sa vitin e kaluar. Nëse kjo ndodhte se cili fermer,
Për shembull, nëse kemi marr 4.5, tani kemi marr mbi 6, është një rritje.